Qa bën për ditë ti, hajt? Që? Qysh, Unë jetoj në Gjermani, të kum po e di, po çka bën, qysh, çka mendon me bo edhe qysh mendon me jetu edhe me mbijetu edhe krejt tona. Për ta me mendon, mos që mos që tane, dal ti, po. mos që dal publiku. Unë kisha pas qef, momentalisht jetoj në Gjermani, po vi shumë shpesh Kosovë, se kam që projekte Po e di, për rrjete sociale, reklama, Po e di, po. photoshooting, se në vene. Kisha pas qef me bo pak me ndrru, me nejt këtu me jetu. Mu zhvendos më thonë Kosovë, tani veç pushimet mi bo në Gjermani, Mi sa aty bo, kam po e familjen, shoqërinë e krejt. E kam një biznes online, mëse ciko se s'kam drejt. Që ata kisha pas qef me rrit. Tani videos unë jam influencer, bëj video të gatimit edhe në TikTok, edhe në Instagram. Që të kisha pas qef me vazhdu, nësha me nxirr një produkt, Ama qajo të shkon shumë. Op, më shkon. Qajo. Kisha tani na unë, se gatuj dhe tregoj histori, tregoj ngjarje. Interesante, me që ata kom dhez. Qajo të shkon. Edhe Për ato tjerat nuk e di, veç qajo nice. Thjesht nice ty. Ta nashta edhe me ta me lidhë diçka në produkt me nxirr, në libër të gatimit, edhe në sen. Kom do ideja do të projekte. Super. Për ndryshe, në Gjermani notoj shumë. Jam edhe mësues i notit, pëlqen shumë me notu. Ke kallëzu një dhe të Edhe dalë këgja shumë, me shoqni. Dhe udhtoj shumë, pëlqen shumë me udhtu. Aty në Gjermani ku jetoj është afër Holandës. Po thuj se të paktën një muaj jam gjithë në Amsterdam. So nice. Tani edhe Francës Më është larg, më pëlqen Parisi. Amsterdami. Amsterdami shumë pëlqen. Shumë më jep një farë energjie të mirë. Ka Ekstra shumë rini, nice. shumë gjallni, shumë. Shumë. Na shkuna me shoqëri gjithë e marrëm si një vill të të bashkë, tani rrina këtë vikendin që aty. Dalëm, pina, hojna. Kështu të bëhet pak a shumë si në Big Brother. So nice. Ti, Une, qa mendon kur dish për Bigut? A din që nuk e di. S'ke menu diçka, s'ke planifiku. Nuk kom planifiku se që ashtu e kam një farë lloj situate, cilën e kom lon peng, so a merr vesh ti, unë e këtu jam hi, po hi, hajt, jo, s'po hi, qysh me thonë, po hi, hajt po rri naj dit, edhe vden pak atë ambientin me ndryshu, tri pasane, a din një ndryshim, ta bëj diçka, të filloj, të hapi, filloj me hap karrierën time, prap. Me rihap. Po, me rihap. Që ashtu mendova dhe thash kur dërri sa dit edhe dal, tana ja bëj naj kanga, diçka e pregaditi e ljo hazër. Fakt i kam do projekte kështu, që i kom bo, po s'është asnjë që e kom përfundu krejt. Edhe me qatë mendje jo, edhe i thash mamit, hajt bre, se po provoj a blen, që diçka Dal, di edhe kry, hajt. Edhe mami njerë, okej, qështu, edhe për që ata nuk kom qef se edhe kongët dhe klipat kur t'i bëj, kur te vendosi me bo një sen, e bëj tek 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 shpejt. Shpejt, që shumë Apo me dhonë. kupton? S'kom që me E bëj zgat. një, me njerë, kongën, tak, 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 klipin, bu, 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 me njerë, edhe i drejt që senet i bëj. Edhe tanaj, nuk, mendoj që ma mirë është jo shumë plan, duhet me u konën, Që ashtu është për arti një në gjë se përgjithësi. gjithmonë kur është një plan i madh, ai dështon, apo Edhe të kupton? bëhet bajat. Ose dështon, ose Që diçka majt, të ndodh, ose naj sen. Kështu ma mirë, duhesh me vendos tak, tak, edhe. E kur dal, nuk e di nëse e realizoj që ato kongë, po pa e kry një sen temin që e kam kështu, që ajo pak po Diçka privat, me siguri. E kam një gjë private të rëndësishme shumë, shumë jashtë. Të uroj sukses, inshallah e kryen. Amin, inshallah. Edhe si të kryet ajo, të naj normal me vazhdu. Me mu kthy tamam. Që s'qysh kimja dal. Po. Të uroj sukses, ama sa për këtë artit, që ashtu është s'bën shumë mi shagit senet, unë e vrej se në qatë biznisin që e kam, shes edhe kështu design produkte, sene, dizajnoj majica, dupsa, sene. Edhe kur të më vjen ideja, du që aty për aty direkt me realizu. Qashtu, Ose ideja për një video, ka njerë natë më vjen ideja qysh me bo, qysh me, edhe qona direkt e bëj, edhe i prije video të bëj si lloj mini filmi. Amo direkt që aty për aty, se nëse e lo gat, me njerë ja nis menja me ma bo pajat. Po dhe, Për shembull nisja, kur janë ish muzikës direkt, cap, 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 cap. Po i kam, disa, një, tri, katër. I kam kështu, po si kam përfundu. Nice. Po një, dy, tre klipa të mirë, dhe kape verën, kape sezonën. Amin, inshallah, inshallah. I kry që të të mija, se të sane, se të Inshallah, Kismet. inshallah, të uroj suksese. Selam alejkum. Inshallah krejt tonë. Inshallah krejt, kush do që u hi këtu, që ka marrë këtë mund, se është një farë torture, se cili arrin qëllimet e veta edhe ma shumë edhe për te. Po dhe, Bile bile edhe Labinot të rritës ja uroj të atë më gjatë, edhe pse është klub. Edhe ai po mundohet për diçka. Për famë. Le të mundohet se cili çka të bën, për bën për veti. Op. Sukses ju urojna të gjithëve. A? Sukses ju urojna të gjithëve, po them. Po. Suksese. 27, apo i po të? 70. Ahmet, Lon, Ahmet, thon. Ruju se po ta thej kryt. I fort je. Qështu? Qështu? Kjetë me punë në vizit ka Italia, me ardhë në Italian të tja. A? A ki njetë mu en ka Italia, ose me ardhë në kush për Italisë me të vizitua. Aj, jo. Nëse kam atë problem, edhe nuk mendoj që do na me diskutu këto. Po, A vëden se raport, ngëm, se raportin e kam shumë Cool, kështu. cool, edhe s'mendoj që do na me bo diçka, Po, me lujt atë pjesën e, po. Kështë që kam, Po. po të kuptojmë. Të ndrojnë atë jemi pra direkt. sa tha, Ahmet, Lon, Ahmet, Zon.